Dy ditë radhazi në Kosovë janë mbajtur një sër manifestimesh për nder të 10 vjetorit të shpaljes së pavarësisë. Evenimentet kryesore u mbajtën në Prishtinë, nën patronazhin e presidentit të Kosovës, Hashim Thaçi. Në këto manifestime e krahas shumë emrave të njohur të skenës politike nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia. I ftuar special ka qenë edhe biznesmeni dhe filantropi i njohur tetovar, zotri Lazim Destani. Në ditën e parë, ai mori pjesë në performimin e ansamblit Shota, e cila ka defiluar në katër sheshet e Prishtinës. Zotri Destani mori pjesë edhe në organizimin në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës, Pjetër Bogdani, ku është hapur ekspozita me titull Kosova nga historia në shtetësi. Në ditën e dytë të manifestimeve për nder të 10 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës, Destani ka marrë pjesë në seancën solemne të Kuvendit të Kosovës, kushtuar 10 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës, ku po ashtu ishin të pranishëm edhe shumë përfaqësues politik nga të gjitha trojet shqiptare, diplomat të huaj, ambasador të vendeve të fuqishme dhe deputet aktual të Kuvendit të Kosovës. Pas përfundimit të seancës, është mbajtur ceremonia e parakalimit të forcave të sigurisë së Kosovës dhe policisë së Kosovës. Parakalimi i fundit i FSK-s në Prishtinë ka qenë para 4 viteve. Kjo ceremoni është ndjekur nga afër nga krerët e shtetit të Kosovës, të Shqipërisë, përfaqësuesve politik të Maqedonisë, ndërsa krahas tyre ka qenë i pranishëm edhe biznesmeni tetovar, Lazim Destani. Në ndërkohë edhe në hotelin Emerald është mbajtur ceremonia e pritjes shtetërore për 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, nën patronazhin e presidentit të Kosovës, Hashim Thaçi. Krahas shumë figurave po ashtu në këtë ceremoni, ka marrë pjesë edhe zotri Lazim Destani, ish ambasadori i Osobes William Walker, ambasadorët e shteteve më të fuqishme në Kosovë, krerët e shtetit shqiptar dhe përfaqësues nga Maqedonia. Zotri Destani e ka përmbyllur vizitën në Kosovë me pjesëmarrjen në promovimin e librit me deklaratën e shpalljes së pavarësisë nën patronazhin e kryetarit të Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli. Gjatë pjesëmarrjes në këto evente, Destani realizoi edhe një sër takimesh me përfaqësues politik, diplomat të huaj dhe figura eminente të cilat kishin ardhur për të nderuar dekadën e parë të shtetit të Kosovës.